çfarë informacione është reja ka? Përshëndetje Nisida. Atëherë, siç edhe mund ta shihni, prapa krave të mi ndodhet banesa e viktimës Fatime Suli, e cila u gjet mbrëmjen e djeshme pa shenja jete, gjysmë me zhveshur dhe e mbuluar me gjethe e me rozga domatesh në një kanal në lagjen Avaleas të fshatit Kozare në qytetin e Kuçovës. Familjarët Suli kanë hapur që prej orëve të para të mëngjesit dyert e mortit për të përcjell drejt banesës së fundit krye familjaren e tyre. Mësohet se gruaja kishte shkuar nga tokat dhe serat e saj për të punuar si që kryen të aktivitetin e saj të përditshëm dhe rrethorës 21 në kthim për në banes ajo është takuar rastësisht me 58 vjeçarin Fetah Mara i cili është dhe autori i vrasjes së saj. Fakti që viktima është gjendur gjysmë zhveshur, është abuzuar me të çfarë çfarë informacione zhvin, sepse nga lidhja e mëparshme theksove që ka probleme të shëndetit mendor autori. Atëre mjekësia ligjore ka konfirmuar se gruaja ka vdekur si pasoj e asfiksimit të mbytjes me duar, por mbi trupin e saj nuk ka asnjë shenjë të kryerjes së marrëdhënieve seksuale apo të dhunës seksuale. Policia mendon se e gjithë kjo skenë e inskenimit të vendit të krimit është bërë nga autori për të humbur gjurmë dhe për ta bërë të besueshme këtë vrasje si një grabitje të mundshme apo si një përdhunim në zonë nga persona që mund mos jenë të zonës dhe për të hequr dyshimet prej ti. Zona jo vetëm që është pa ndriçim, por është dhe një zonë vështirësisht e kalueshme për automjete dhe duke qënë se autori e ka njohur mirë teritorin, a i ka mundur që të largohet në një kohë shumë të shkurtër në përsera dhe ka dalë e ka shkuar në banesën e ti që ndodhet dhe kjo shumë afër banesës viktimës. Por kanë qënë familjarët dhe dëshmite para që janë dhe në polici nga të afër, të cilët e kanë parë të kalonte nga zona disa orë më parë se të gjendesh trupi i gruas dhe që kanë dyshuar se mund të ketë qenë ai autori i kësaj ngjarje të rëndë. Fakti që zonja ka qenë e mbuluar në kanale ka bërë dhe më të vështirë kërkimin e policisë për gjetjen e saj, duke qenë se ka qenë dhe shumë errësirë dhe vetë familjarët kishin më shumë se 3 orë që e kërkonin gruan dhe pas kësaj kishin kërkuar ndihmën e policisë. Por mësohet se në polici, autori e ka pranuar vrasjen. Po, përfundoje. Më dëgjoni Sid? Të dëgjoj, përfundoje, më pas të bëjmë. Atëherë mësohet se në polici, autori e ka pranuar vrasjen dhe ka deklaruar se është zënë me gruan fillimisht për një shumë të hollash që ai ja kishte borx kësaj familje dhe që gruaja ja kërkonte dhe më pas në nxehje e sipër i ka vënë duart në fyt. Nuk e kuptova, ka thënë autori, se si gruaja ra pa ndjenja dhe pa shenja jete në tokë dhe i tmeruar e hodha në kanal dhe e mbulova për mos ta gjetur njerëj, por nuk ka pranuar faktin që ka qenë ai që e ka zhveshur gruan nga mesi e poshtë dhe e ka hedhur në kanal. Ndërkohë sipas dëshmive të familjarëve, të miqve të saj dhe të afërmve, autori Fetah Rama është person me precedent të mëparshëm të konflikteve në zonë, por jo me precedent penal sipas burimeve zyrtare të policisë. Pra i ka qenë ti problematik, ata deklarojnë se është dhe me probleme të shëndetit mendor, edhe pse nuk konfirmohet se të ketë një kartel zyrtar që ai vuan dhe kurohet për këto probleme. Është një njeri që jeton i vetëm në këtë fshat, i divorcuar nga gruaja shumë vite më parë dhe pas një familjar tjetër, një njeri i vetmuar që ushqehesh, pra e mbante veten vetëm me dy bagti që kishte në banesë. Po, Enida, edhe diçka tjetër rreth historikut të njohjes, sepse përveç se fqin, kishin edhe një tjetër lidhje. Si ka qenë kjo marrëdhënie? Atëherë, përveç se fqinja, ata janë dhe rreth krushqie, do me thënë, familia e autorit Rama ka marrë një nuse në fisin Suli, pra në fisin e gruas, por nuk është krushqi e afërt që ti e djali gjaxhajt, të jetë vllai i viktimës me të afërm të ngushtë të zonjës, pra e cila ndëroi jetë. Nuk kemi të bëjmë me një krushqi shumë të afërt, por fakti që zonat rurale në rastet e krushqisë kanë shumë hyrje
dalje familjare, e bënte autorin që të hynte të dilte shpesh në familjen Suli, duke i kërkuar dhe pak kohë më parë disa para borx, që kanë qenë dhe sebeb dhe konflikti sherit, edhe pse nuk dihet se për sa lek të sakta bëhet fjalë, pra sa është shuma e parave për cilat zonja humbi jetën. Po, faleminderit Eneida për informacionin.